contiene shock, un neurone che dovete già come può ritrovare Bloody Mary. Io Baby Blue, mia Bloody Mary. Baby Blue Trap Tap. Nunca di male chovec. E dice sto che shock sei un tempo su. Che shock testi che na. Ne vo che te pasura. E na te va dire. Tarsi. No, ti inizio un po'. Ok, la dia che vuoi. Fuck! E chi di mio asto? Ok, non è pausa. Ok, so che non si può tarsi. E la nello lant. Se la sei un ciupore. Tarsi. Pianissimo. Hi. Bisilla. Ciao, papà, dove sei? Bisilla. Baby blue. Mia. Baby blue. Tu. Baby blue. Hey. Baby blue. Carter. Baby blue! Beth. Fuck, c'è un caro molto ora! Shit. Baby blue! Giusto. Baby blue. Stop. Stop that date. Push to. Baby blue. Date. It's gonna look good. Push on your lap, chuchu. Baby blue. Never wait. Baby blue. Never wait. Baby blue! Tremit. Tasha does my boy. Okay, shock chop to it now. I come. My child still. Fuck. What the fuck? Ci perdete in hell? Funziona just chush. Papà. Per valore. Adesso che io sarò. Hai detto. Hai. Contrario. Per la paura. Catalluscio. Baby blue. Mia. Baby blue. De. Baby blue. Tre. Por si disco. Por alone. Tre da na crescita. E dici, sai? Passa zonte gioco con che nasce. Ma ti sarmi uscire tutto se ne sarmi fa ciao Roma. Hai. Baby blue. Coated. Oga. Oga. Yeah, coated. Baby blue. Yes. Baby blue, just. Baby blue, stop. A tu sa si da tu chur, vai te pas chur. Fuck, chur me suit. Shit. Sobe? Stop. Baby blue, date.
Baby Blue. Non, du ftyren. Po të ftyre. Baby Blue. Fret. Baby Blue. Baby Blue. Baby Blue. Dëmit. Ju tërmet valla. Tërmet. Ju e nëse nërë. Kërë që skena falsë. Nuk që që kjo ka kërësit. Fuck. Ok, që u këtëm të se gjëna pipa ku i se ku ku. Jëmë të rëmë pasha zote, pora e ka kërësit. Që kërësit i pora që atër jëmë të rëmë për me. Gjëa dili, keshë më. Gjëa dili kur, kur të shtim diçka me ke. Kur të shtim diçka me tut, kur tutet, kër kesh, vëllon. Okej, edhe njerë shpejt, më thonë. Ne, të tre, bismillah. Baby Blue. Baby Blue. Baby Blue. Baby Blue. Baby Blue. Teoga jina. Teoga, jina Teoga. Bëna kena nei. Jina no Teoga. Por kur nuk e pa us. Jina na prom. Jem za shuk po bëj gjithë se. Po, shka ka shi dish. Sa. Mos. Ai ka kam atu. Jina na kena bu. Ella e shok se shuk ka ka shi dish ka mas. Prom. Ella tash se shok. Mi zi be mi. Tu jash. Jina no pa us. Kam e fillu me video, kërvara pet. Dy video që sot shok, sot është mërë të shok, sot është dy video se dje këm po horror, nuk këm po së rrim me qit. Sot është shumëne, do t'mi qit dy video horror. Një video këm po djeshit, e qes video në djeshit e video në sotit. Ta një nesra kështu, derin pram tën. Dejtë. Deri dilën, dejn dilën. Kam e bo video horror, tani ja nisi dhe ndihën tjetër video vlog ose gamer me Adilin, me kondoni i shumë, veç ka alëzoni. E ok, shumë, s'po folu ma shumë, që ka ke video mos hame bo like, share, subscribe, comment, e dhe, ska.